Jemi rikthyer përsëri live në Ballkan, jam në studio me Christian Dukaj, në është analist nga Malizi dhe autor librash, është dhe studiues i çështjeve që kanë të bëjnë me të drejtat e pakicave. Kemi folur pak më parë me Esed Berishën, ish drejtori përgjithshëm i Aviacionit Civil të Kosovës, në lidhje me atë që është në fakt një problem shqetësues, hapësira e lartë ajrore e Kosovës nuk është e mbyllur për avionët rus, arsyeja është sepse Kosova nuk e kontrollon hapësirën e lartë ajrore, e cila vazhdon të kontrollohet nga NATO-ja dhe për NATO nga Hungaro Kontrolli, pra nga hungarezët. Do të shkojmë tani në Oslo të Norvegjisë, do të flasim aty me Gentian Zyberin, është profesori të drejtës ndërkombëtare dhe të drejtave të njeriut në qendrën norvegjeze për të drejtat e njeriut në Oslo. Profesor, mirëmbrëma dhe ju falenderoj shumë që jeni me ne sonte. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Atëre, të filloj me atë në fakt që ishte një rast i paprecedent dhe nuk dim të ketë ndodhur më parë, në një luftë e cila është në vazhdim sipër gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, ndërhyn dhe në fakt i vëvullën asaj lufte si një luftë e padrejtë, pa provokuar dhe kërkon që të ndalet dhe që Rusia të tërhiqet. Ky ishte thelbi në fakt. Mendoni që ka pasur në një rast të ngjashëm sepse nga ato që kanë parë deri tani nuk më rezulton ashtu? Po, në fakt, rastet e ngjashme ka pasur edhe më përpara. Dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në këtë rast, çfarë ka bërë është, ka dhënë një mas paraprake, një vendim paraprak pa hyrë në thelbin e çështjes, duke i kërkuar Rusisë që të pezullojë këtë operacion special ushtarak, siç e quajnë ata, pra operacion ushtarak, i ka kërkuar edhe që të mos ndihmojnë dhe të pengojnë veprime ushtarake nga persona apo organizata që janë të afiliuara nën kontrollin apo drejtimin e Rusisë, dhe ju ka kërkuar të dyja palëve që të mos agravojnë këtë situatën. Rastet e tilla, kur pala që është më e dobët i drejtohet gjykatës në kontratë të drejtësisë, me një kërkesë të tillë, për podeshe një ndalim të konflikt armatosur, ka ndodhur më përpara, ka ndodhur që në rastin mes Bosnjës-Hercegovinës dhe Serbisë dhe Malit të Zi, gjatë luftës balkanike, ka ndodhur tashi më afër mes Gjorgjisë dhe Rusisë, kur ishte konflikti në gusht të 2008-s, në fakt edhe mes Ukrainës dhe Rusisë për një rast tjetër që lidhet me aneksimin e Krimes në vitin 2014. Pra, nuk është hera e parë që gjykata përballet me këtë lloj kërkesë. Çfarë ka të veçantë këtë herë, profesor? Çfarë është e veçantë në reagimin e tanishëm të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë? Po çfarë është e veçantë në këtë rast është se pala paditëse Podeshe, ankimuese, Ukraina në këtë rast, i është referuar këtyre deklaratave që janë bërë nga presidenti Putin, nga zyrtarët e tjerë rusë të lartë, që ato po ndërhyjnë në lidhje me ndalimin, me parandalimin e genocidit, pra në zonën e Donbasit. Dhe në bazë të kësaj, dhe duke referuar konventës për parandalimin dhe dënimin e genocidit, ato kërkojnë, pra thonë që kjo është një abuzim i konventës, dhe kërkojnë që pala ruset ti ndaloj këto operacione ushtarake. E qartë. E qartë. A mund të themi për ta thjeshtuar pak për shikuesit, që jo domosdoshmërisht nuk janë juristë dhe shumë terma ndërkombëtare të jurisprudencës ndërkombëtare nuk i dinë. Pra, a mund të themi që në këtë rast gjykata ndërkombëtare e drejtësisë po kërkon që të respektojnë ligjet e luftës, pra që Rusia ka shkelur ligjet e luftës, ato për cilat vendet kanë rënë dakord? Në fakt, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë nuk po ju referohet ligjeve të luftës. Po kujt i referohet? Apo ligjit për përdorimin e forcës armatore. Kujt i referohet? I referohet konventës për parandalimin dhe dënimin e genocidit në fakt, të vitit 1948. Janë disa artikuj e ty, artikuj 8 dhe 9, që jep jurisdikcionin gjykatës për të shprehur. Në fakt, efekti i këtyre, i kësaj masë të përkohshme, është pezullimi i operacionit ushtarak, dhe kjo është një diçka që është një eko edhe kërkesave të komunitetit ndërkombëtar. Po, Rusia e ka hedhur poshtë. Rusia e ka hedhur poshtë. Rusia e ka hedhur poshtë vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Pra cili është efekti i saj konkret në terren, le të themi kështu? Duhet të kemi parasysh që Rusia, pavarësisht se nuk u paraqit në paraqitjen e argumenteve me gojë me datë 7 mars, ajo i dërgoj një dokument gjukatës ku shprej që ndërimin e vetë ligjorin gjithë me këtë qështje dhe ajo
e thekson që operacioni ushtarak aty është i lidhur me nenin 51 dhe të kartës e Kombet Bashkuara dhe jo aq shumë në fakt jo as gati as pak me konventën dhe me pretendimin për kryerjen e genocidit. Po gjithsesi kjo është një diçka tjetër. E kuptoj. Pas të përkohshme të gjykatës kombëtare të drejtësisë, kjo do të theksuar janë të detyrueshme për shtetet. Kështu që pavarësisht se Rusia nuk e ka pranuar, gjithsesi kjo është një presion tjetër mbi atë që të arrihet drejt një armë pushimi dhe e kuptoj. Një rikthimi podeshe në tryezën e bisedimeve. E kuptoj. Profesor, ju falenderoj shumë që ishit me ne, sonde shpresoj t'ju kemë përsëri në Ballkan, nuk mbaron kjo punë tani, do të kemi kohë përsëri ta diskutojmë. Ju falenderoj shumë edhe njerë që ishit me ne, falenderoj në fakt edhe Kristianin këtu në studio, analistin që nuk të dham shumë kohë, po ky është minutazhi, duhet të lundrojmë brënda kësaj kohë televizive.